Shëndetje shikues të nderuar, jemi me podcastin e radhës Arena Yjeve, i cili është prodhim i Telegrafit dhe çdo javë transmetohet edhe në RTV Dukagjini. Përshëndetje. Romak, pa fillu me intervistën, me bashkëbisedimin, mos të harrojmë të përmendim sponsorët tanë, të cilët janë Golden Eagle dhe brendi i mirënjohuri automjeteve nga Korea e Jugut, KGM Sanjon Kosova, ndërsa me neve është futbollisti i njohur nga Maqedonia e Veriut, apo më saktësisht nga Tetova, Valmir Nafiu. Valmir, mirë se vjen. Valmir. Atëherë, mos të hup me kohë, bims edhe të startoj me fol për lojën e bukur, futbollin. Valmir, ka një kohë gjatë që je në futbollin profesionist në ekipin e parë, po realisht kur ka fillu Valmiri mu mirë me futbollin, ose kur e ki zbulu atë dëshirën e madhe që ki për futbollin? Po ato hapat e para unë kam fillu që një më shumë të re, kam fillu te klubi i zemrës Shkëndia, aty filloi gjithçka për mua. Të Shkëndia, do me thoni ke kalu gjithë grup moshat e reja deri te debutimi me ekipën e parë, apo? Po i kam pas fatin që çdo herë mos jem me moshatarët e mi, të luaj çdo herë me më të mëdhej. E pastaj kur i kam mbush 15 vjet e kam pas atë të mundësinë që të jem pjesë e ekipit të parë ku me sa më i mente dhe kam debutu për Shkëndi. A je debutuesi më i ri në histori të Shkëndis? Ata ka thyer rekordin prej asaj kohë se ka kalu shumë prej vitit 2009, domethënë 16 vjet. Po besoj se jam i pari ende në atë listë, sepse edhe tash kohën e fundit ka pas disa lojtarë. Po për atë po. Sepse e dim Shkëndia ju jep rastin shumë lojtarëve të ri. Edhe domethënë lojtari më i ri që ka debutuar me fanellën e Shkëndis. Qysh e kujton atë debutimin me Shkëndin, a mon mend cilla u kon ndeshja? Po e maj mend vetë se di se kam debutuar dhe kam shënu gol. Debutim? Po, debutim vetë se kam pas 15 vjet. Ishte në atë kohë shumë zor një lojtar shumë i ri të debutoje për Shkëndin, po ja e kisha unë atë fatin dhe shfrytëzova, ishte thjesht një ndjenjë shumë e mirë. Çfarë cilë lojtar, se dim që Shkëndia të paktën na këtu në Kosovë kena fillu, mas edhe në gjenerat pak me ere me Romakun, po paktën pas lufte kena fillu me ndjek edhe futbollin e Maqedonisë, dhe gjithmonë Shkëndia ka pas emrat mëdhej, atë kujtot? Po ne ke pas bashkëlojtar në atë kohë. Po në atë kohë me sa e maj mend takon Ferhan Hasani, Nebi Mustafi, ka qenë edhe Ardian Cuculi, trajneri i Gjilanit Ardian Nuhiu, edhe Suat Zendeli, ndoshta e dini atë portieri. Kam pas fatin edhe unë që jem pjesë atij grupi. Shumica reprezentues të Maqedonisë. Ekipe mbushur me yje. Valmir, domethënë me 15 vjet debutove të Shkëndia, po nuk shkoj shumë kohë gati dhe me njerë erdhi një transferim bombastik në atë kohë, prej Shkëndis në Basel. Edhe përkundër që nuk ka dhëna të sakta, transferimit u bë për një shumë rekorde për klubin e Shkëndijës. Qysh erdhi deri taj transferim të Baseli? Po deri taj transferim erdhi sepse në atë moshë të re unë isha edhe pjesë e kombëtarës të Maqedonisë, ku isha një sulmues kyç i ekipit të gjeneratës U17, dhe kisha fatin që sicilën ndeshje që kam luajtur me sa më mend kam bë gati 13 ndeshje 12 golla. Dhe aty filloi gjithçka, si Valmir Nafiu, i kombëtarës të Maqedonisë të moshave të reja, pastaj edhe klubi më ka ndihmu shumë në atë kohë. Du të suportu sigurisht, du të dhonë hapësira. Du të dhonë hapësirë me lujtë edhe për ekipin e parë, aty filloi gjithçka. Te Baseli, kur erdhi oferta, besove që është Baseli, ja? Po, te Baseli, para Baselit kisha 2 opsione. Ishte një opsion në Ajax Amsterdam të Hollandës, po ashtu edhe në Basel të Zvicrës. Në atë kohë isha një kohë të shkurtë edhe në Ajax edhe në Basel, e pastaj vendimin u desh ta marr unë ku do vazhdoj si Valmir, do vazhdoj në Hollandë apo në Zvicër. Ti e kon provan që atë kohë domethënë? Po në atë kohë nuk ka qenë si provë, ajo thjesht ka qenë interesimi i madh i klubit i Hollandës, po ashtu edhe i Zvicrës.
Po. Edhe në fund kisha 2 oferta. Po. E tash duhet ta zgjedhja një. E unë e zgjedha për shembull më shumë Bazelin sepse në atë kohë isha edhe në Ajax, por isha shumë i ri, u desh ta filloj jetën vet atje, larg familjes, ishte shumë e vështirë. Sa i përket Bazelit, unë ndjeva shumë rahat sepse kishte shumë shqiptar në ekip, po ashtu unë ndjeva si në shtëpi, unë ndjeva më rahat edhe për këtë arsye i thash familjes tem unë duhet të vazhdoj këtu në Basel në Zvicër. Po në Basel nuk është se qëndrove gjatë dhe pse erdhi te arsyeja, pse ishte arsyeja që e prishte kontratën me klubin zviceran. Po arsyeja ishte sepse ai trajneri i cili Torsten Fink pranoi që të jem pjesë e Baselit, shkoi në Gjermani, në Hamburg. E arsyeja ishte kjo. Okej, te Hamburgi tani, prej Baselit te Hamburgi, sigurisht hapi më i madh në karrierën tënde. Që kujton ato, edhe u koni farë lidhje shumë interesant me trajnerin Torsten Fink. Ja, jo veç me ty, po edhe Gjaka Shaqiri kanë debutu në ekip të parë të Baselit prej tije, Arlinda Jeti. Qysh ka ndodh transferimi te Hamburgi? A ishte Fink që insistoi? Po ishte Fink që insistoi që unë të jem përsëri pjesë ekipit ku do të heqe Finki. Kjo ishte normal, e dim krejt se të luajsh në Bundesliga është tjetër apo në Zvicër. Ishte një hap shumë i madh për mu dhe për këtë arsye vendosa që ta pranoj atë ofertë. Para vim zësh pak se po më intereson, para se me bo transferin te Hamburgi, e përmene që në Basel jenal shkoku i shqiptarve. Që shukon ajo periudhë? Ki pas bashkëtar shqiptar. Po e kam pas Granitin, po. Vetë se në atë periudhë unë kam qenë edhe me ekipën e parë, edhe me unë Stenisha. Ka pas raste për shembull unë isha lojtari i Shkëndijës, e kam nënshtrujt kontratën, po puna e pasaportës edhe jo Maqedonia në Evropë, u desh që t'i bëj 18 vjet, pastaj ajo kontrata t'i jem fuqi. E në këtë periudhë 2-3 vjeçare unë u desh të luaj këtu në Maqedoni, pastaj kur vjen ajo faza përgatitore t'jem me Baselin. Me Baselin, po. Ka pas disa ndeshje me sa më mend këta U19 kanë luajtur Champions League. Po, UEFA Youth League që. Po, edhe kam pas rastin edhe në ashtu ndeshje t'jem pjesëmarrës për Baselin. Okej. Në Bundesliga, do me thonë edhe në Bundesliga arrit me debutu me Hamburgun, edhe ke debutu me një vend, do me thonë kryeqytetin e Gjermanisë në Berlin, me një stadion 60.000 tifoz. Qush ka qenë ajo ndjesi me debutu i ri në një kampionat aq të fortë? Ajo ndjesi ka qenë diçka jashtëzakonisht e mirë, por do kthehem prapë mbrapa në vitin 2011 kur jemi bë kampion me Shkëndijin. Ka pas, ndoshta ju kujtohet, afër 16.000 tifoz në Tetov. Ajo ka qenë për mu hera parë në një stadion të mbushur. Pastaj hera ditë ka qenë, kemi luajtur Champions League me Partizanin, do me thonë Shkëndija Partizan. Si i ri kam debutu me 16 vjet. E sa e përmende këtë për te Hertha Berlinin, kjo është diçka edhe 2-3 herë më e madhe. Ai stadiumi ishte vërtet i jashtëzakonshëm. 5 herë më shumë se në Tetov, domethënë. Në Tetov 16, atë 70 e kusur. 70 ishte vërtet diçka. Ke vështirë me lua, unë ishin tifoz ta. A do me thonë kur e në fushë pikë spori se 70.000 tifoz i ri. Isha mësu pakës, kisha pak përvojë. Vetë se kur futesh në lojë shumë herë e harron publikun, fokusohesh ta japish maksimum. Transferimi te Hamburgi e tham që ka me insistimin e Torsten Finkit. Po sa ka qenë e lehtë ose e vështirë, tash varet çu e merr, ose lehtë ose e vështirë, ambientimi edhe gjithçka rreth Hamburgit, sepse ke qëndruar gjatë. Edhe sa ka pas ndikim Valon Berami te pikërisht për me ndihmu rreth ambientimit si në lojtar ma me përvojë. Po në atë periudhë unë kam qëndruar në Gjermani, në Hamburg gati 3 vjet. Po.
Pastaj duket se vitin e fundit Valoni Berami Po. u bë pjesë e Hamburgit. Për mu ishte si një vëlla i madh, sepse kemi kalu jashtëzakonisht mirë, ku me sa e di kemi qenë shqiptarët e parë të cilët kemi nënshkruajt për Hamburg. Jo, mas Besar Berishës. Besar Berisha ka Besar qenë? Berisha Nuk u e di. konë që ka Po. vëmë golla dhe në qamë, ai u konë më zgabov që janë 2008-ën. E po do 2008, me thonë, na po. jena ata tjertë. Po, ju e tani e keni vazhdu. Kena vazhdu. Po dhe ai ka Do, lëvë. kështu që Valoni tu ka gjind për çka do, si në fush, si Valoni jashtë më fushës, kanë si në gjetur, servitje. Për çka kam pas nevojë, ai ka qenë krejt e dim se ka pas një karrierë mjaft të madhe, edhe normal me shumë eksperiencën aty, unë një si lojtar i ri, më ka përkra maksimum. Te Hamburgu përveç Beramit, se dhe Berami u katapultu si një legjend ma vonë të Napoli, po edhe një për lojtarëve ma të mëdhenj në histori të kombëtarës Zvicrës. Aty te Hamburgu ke taku edhe emra tjerë të mëdhej si Hong Min Son, Van der Vaart. Edhe një lojtar që dënë shumë ti. Hakan Çalhanoğlu. Hakani, do më thonë, qysh është me nda fushën, stërvitjen me yje nivelit ka që naltë kur dhjet që disa për ty në janë nej shumë, si e përmeni kjo Hakan Çalhanoğlu, ose dhe Hong Min Son, një për lojtarën ma të mirë në ligën premier. Qysh është me nda fushën me ta edhe për ditëshmërinë. Po në atë periudhë Van der Vaart ishte një prej lojtarët më emër të Hamburgu, krejt e dim se ka luajt Real Madrid, ka qenë thjesht një lojtar, si të thëjmë, jo shumë mendje madh, ishte një lojtar i cili i motivoi të këta lojtarët të ri, ishte për mu thjesht lujte në Hamburg në atë periudhë mbrapa sulmusit, e kishte një teknik vërtet jashtëzakonshme. Po, vërtet, Se një përket- gjujtje edhe gjujtjen e ka pas të mirë. Po se përket Heung-min Son kemi qenë 3 vjet bashkë atje, kemi lujt, e pastaj mbas një periudhe shumë gjatë u takuam përsëri ku kemi luajtur Champions League Shkëndia kundër Tottenham. Shkëndia kundër Tottenham. Vjen ajo tani ma vonë Eliminimi. kena me po Çalhanoğlu. A u konë qash i fort, nejse, tashun që e kumë përsjell shumë Bundesligën, ja di cilësice, sidomos Hamburgin, po a ke pri që Çalhanoğlu edhe Hong Min Son kanë me bo një karrierë kaq të madhe? Po në atë periudhë ata Sa- dy ishin lojtarë të ri. Po, Nëse maj mend, gjenerat po këtë jeni konë. Po, vetë se Heung-min Son ishte ndoshta 2 vjet, 3 vjet më i madh se Po. ne ishim pak më të ri. Po. Kishim u dalloshin ata se ishin diçka Po. ekstra. Ekstra, që kanë me, ju në konë të prirur me pas një karrierë shumë të madhe. Kush jep ke këshilla ma shumë për juve lejtarët, ose kush u ai mësuesi mrena fushë? Ka pas në atë kohë Hamburgi shumë lojtarë, përveç pas kësaj u disa- konë edhe një mbrojtës që ka pas në qendër mbrojtës i Gjermanë Westermann. Westermann akon ai kapiteni ndoshta me sa më kujtohet ka luajtur edhe për Gjermani. Po për kombëtarën ka luajtur në qendër Reni mbrojtës. Adla ish portieri i kombëtarës, Denis Augo mbrojtësi i majt, Marcel Jansen. Marcel Jansen, këta ishin ata djermant cilin kishin luajtur për kombëtarën. Ishte një ekip vërtet Po, interesant. në atë kohë Hamburgu gjithë pjesën e për me tabelës u Surapi i ligës Hamburgit Në atë kohë- e tash së pun gjitën. Në atë kohë unë e maj ment atje në stadion ishte normal viti kur ka fillu Bundesliga. Po. Ishte vetëm një ekip në atë kohë Hamburgi i cili nuk kishte ra asnjëherë ligën e dytë. Edhe ora atë, ja. Edhe ora cila hecte domethënë. Po. Pa, tash e 5 vjetë u nala. Tash e për vjetë, edhe prap po get ka mu nala apet se ja ka nis një 2-3 humbje ren edhe i kumë thonë e mirë sa hitit. Po besoj që në këtë vjetë. Apet hopën. I kumë thonë e mirit. Këta e Nuk kanë e dhe më lëshon. thonë deri 5-0 para fundit shkojnë perfekt. Si të vinë 5-0 të fundit, Po humbje besoj tje- që si vjetë Po besoj si Se- vjetë kanë me hit. kanë mundësit edhe i nevojitet. Po, Se po. Përveç një klub i madh edhe Hamburgu një qytet i madh në Gjermani edhe i nevojiten klubet o e qytet i madh edhe qytet që kime vazhdu jetën mas pensionimit, apo? Po, se kisha mendu këtë, për fati është kështu, jeta është kështu. E kam një djalim ka lind atje në Gjermani, në Hamburg. Tash, inshallah i merr ata hapat e para,
të mijat atje. Shpresoj. Në Hamburg si lojtar, po në të ardhmen, a vendon që mu kon trajner, nashta ty ja fillu prej kategorive të reja. Po kam qef, normal, si çdo futbollist mbas futbollit ka qef përsërit merret me futboll, po prapë edhe unë kam këtë dëshirë që të vazhdoj si trajner. Okej. Gjatë kohës të Hamburgut, qëndrojmë edhe pak të Hamburgu. Tash I përmendëm do pjesë të mira, po aty e keni përjetu edhe një humbje të thellë me Bayernin, ti ke qenë bankën rezervë 9-2 nëse nuk gaboj, 8-2 ose 9-2. Po, Pjesë Bayernit ka Asë që ju qenë, konë atë, s'ka mujtë minje golat. pjesë Bayernit ka qenë edhe Xherdan Shaqiri. po më kujtohet. Loja ma mirë e Gjerdani do konë që, një gol 2 asiste. Që kujton atë kuat, ka pos najtë tension pas ndeshjes. Ishte, sepse në ato vite në Hamburg ka ndryshu shumë trener. Po. Në atë periudhë ishte Torsten Fink trener, e para ndeshjes kemi bisedu, më ka thonë se do ma jep hapësirën që do të debutoj këtë lojë. Po ishte Rezultati keq. një lojë shumë e keqe sepse të hupish 9-2, Po. është vërtet shumë keq. Vetë se në atë lojë me sa më mend ka luajt Robben, Ribery, Shaqiri, Toni Kroos, Schweinsteiger. Është edhe gjenerata kur e fiton edhe Po, Ligën e Kampionëve. ajo akon gjenerata e artë. Pizarro, Claudio Pizarro I kishë pas bo gjysën e gola. Nuk Ka e di pas- sa ka shënu. 4 ose 5. 4, Ka pas lejtar. Shvajni. Po, Schweinsteigeri, që ato, ti si një lojtar me sfëshore dhe ka ra me po shumë, me lujt kundër shumë kundërsharëve. Që shembull I përmenom lojtar shumë emra të mëdhajt e Bayernit, cili është ai lojtar që të kalon pa fjalë, pa mend kur e ki pa të lujt në fushë nga afër. Po, ka qenë ai Thiago, ai mesfushor Thiago Alcantara. Alcantara. Ai ishte thjesht një mesfushor që ka shumë zor, se mund t'ja marrësh topin. Ishte thjesht një lojtar. Ja zakonisht. Ja, Ja, zakonisht. me sushur Spanjolë s'kanojnë fushën, janë 2-3 lëvizje ma. Edhe më mirë se Toni Kroos në çat loj. Po. Unë I kam qef ata lojtarët që ka se Ma humbin të but. topin let, e mbajnë topin e kontrollojnë mirë. Janë edhe pak ma kreativ. Jo ato lojtarët që ka mundon e para e dyta. Të kuptoj, tamam tipik spanjoll. Am bon kontakte me naj lejtar, me bashkë lejtar të Hamburgut. Që shë zakonisht I pytëm ka pak ta që kam bo karrierë në... Po, kohën e fundit jeta I sjell disa sfida Po. tjera, normal nuk kam shumë kontakt. Po. Se për shembull kur në kohën kur u kon nderimin e Xhipi, ai tregoj ke për atë Daisler, legjendën e Gjermanisë. Po, Tha kom pas shumë shoqni gjatë kohës në Gjermani të Wolfsburg po apo? te Wolfsburg. Te Te Hertha Hertha, u te konë Hertha, me ta, po. po. Te Hertha, tha edhe ende mboj kontakte. Ai edhe pse shumë ka pas probleme gjatë jetës. Ma u. Qaja. Kështu, Valmer, në 2015 erë largimi prej Hamburgit edhe shkuame në kampionat që pak kush e priti në Qipro. Po në fund dole që u konë edhe vendimi mirë se prap Finkit morë. Trajneri Torsten Fink. Në Basel, në Hamburg, në Apoel të Nikosis. E fitove edhe kupën edhe kampionatin. Që sherdhe deri te ai transferim se u kon pak I papritshëm prej Bundesligës në Qipro. Ai transferim erdhi sepse me sa më mend unë Apoel Nikosia para atë vit ishte pjesë e Champions League-s ku ka luajtur edhe në grupe me sa më mend Me Reali. Barcelonën. Barcelona, Real, se gjithë ju me bjen njëna. Barcelona, E kjo ishte një prej arsyeve sepse si një lojtar I ri normal. E ëndron ata. E ndron të luaj Champions League në grup, ajo është diçka e mirë për karrierën në vazhdim. A ka pas atmosfera, qysh ka qenë se domethënë na pak kem njohuri për këto kampionatet, domethënë që janë Qipro, Kazakistani, Po. Në atë periudhë, çfarë organizimi kanë. në atë periudhë Edhe pse normalisht kjo klub I madh se përmenëm që luan gara ndërkombëtare dhe vazhdon edhe tash hala me kon. unë nuk kisha shumë informacion, por normal kur fillojsh një sfidë të re, e shef si shkojnë gjërat. Normal si kam kalu në Gjermani, në Hamburg, thjesht ishte edhe në Qipër organizimi apo ndeshjet me tifos, ishte krejt
normale. Gjë normale. Fituesi kampionatit edhe kupës. Mirë me Finkin? Po ishte vështirë fillimi i kampionatit, po për fat të mirë e fituam edhe kupën edhe ligën. Kishim një ekip mjaft të fortë, du ta ceki ka qenë edhe John Riise. Jonana Riise. Po, ka luajt ish lojtari i Liverpoolit. I Romës, ma mirë. Liverpool u boj një ora. Është një lojtar Ishte në atë pjesë është një lojtar që kom dajë jashtëzakonishëm edhe kur u transferu në Romë, një ondër më ka bo realitet se një lojtar i jashtëzakonishëm. Ka pos një të majt interesante. Po, bol Juventusit kur i bëjke golla me të majten, që ato i lajke vete. Në atë kohë ishte më duke 33 vjeç, ishte pjesë e Apoelit. Vetë se ishte një lojtar shumë motivues, shumë punëtor. Po, Qesh në një mosh shumë ka fundi karrierës. Shtyra i punoj të jashtëzakonisht fort. Pas Shqipëros, do me thonë transferohesh në Shqipëni të Skënderbeu. Edhe një Skënderbeu i fort, që atë ko që marrë ke pjesë në gara ndërkombëtare, po nuk e qëndru gjatë edhe pse nëse nuk e keni fitu kampionatin. Po, e kena fitu, unë kam qenë veç 6 muaj atje në Skënderbeu, sepse në ka fundi në Qipro e kisha një lëndim, u bo në operacion, e tash u desh kisha disa oferta të gjej një hapësirë ku ta rikthej përsëri vetën në atë formën e mëparshme. E vendosa në Skënderbeu, por unë besoj se ka marrë një vendim të gabun, po prapë futbolli jo kështu, njerëz jemi gabojmë, vazhdojmë jetën përpara. Të Skënderbeu ke pas trajner Ilir Dojna, po? Jo, të Skënderbeu kena pas trajner Mirel Josa. Mirel Josa, që ata se mu kam përzi, se me njonin e disha që i kon, që u kon që e periode, ti po thu që u kon një vendim i gabuar, që i ndosit se të lojtar. Po, përvoj kështu, si përvoj e mirë. Po, si përvoj e mirë. Fond kampion. Po, si përvoj e mirë, sepse para asaj Skënderbeu kishte pas shumë sukses në Champions League, duke luajtur në grupe. E pastaj në atë periudhën kur isha unë, siç i kam pa punën, ndoshta ishte të mbaru ajo epoka e artë. Në me thonë, të pas Skënderbeut vendoset kthej është Macedoni Dverjut. Fillimisht e Renova, pastaj të Shkëndia. Të rivali lokal. Po. A kështë mendu që kime lujt për Renova na jo? Jo, nuk është jenë qaci rivali. Po të sa ta pa tifos dhe Renova. Shkëndia është tapet klubi ma i madhë. Macedoni. Po, i shqiptare. Po, sigurisht. Që shërdi transferit dhe të Renova? Po, të Renova erdi sepse normal një periudhë 6 mujore nuk arrita më u inkadru në loj, u desh në ta gjej një ekip ku thjesht kem më shumë minutashe, vendosa në Renov të kthehem. I bona gati 1 vjet apo 2 vjet aty, pastaj u ktheva te klubi Shkëndia, ku me sa më mend kam qëndru gati 5 vjet. Ku në ato 5 vjet jemi shpall 2 herë kampion, kemi luajt shumë ndeshje në Evropë, Europa League, Champions League, Conference League. Thjesht kam kalu disa momente shumë të mira, sidomos në Shkëndi si në shtëpi. Si në shtëpi mo tamam. Edhe është ajo koha kur i kanë luajtur ndeshjet shumë të forta. Shumë të forta. Edhe gjithmonë në play-off s'kan arrit mi kop grupet për pak. Për pak ama e kanë Shkëndia i ka meritu. Ka meritu grupet, po gjithmonë ka pas një kundërshtar të fortë. Fatin e kanë pas të mërshëm dhe më tonë. Po disa herë kena pas Salzburg, Rosenborg. Kena pas mjaft ekipet forta, po me sa më kujtohet kena pas njëherë nëse fitojmë Dudelanç apo no me kalu, futemi për në grupe, po. Po, ajo kon eliminimi ma i ronde e ka të regu edhe Exoni, këtu sa u kon në podcast, po që shi hopët premiot, dhuratat, veturat Mercedes 00, që su ne ka lut një ekip, edhe pse ajo ekip është shumë e fort, po, Salzburgi. Po ajo interesante, sepse askush nuk e ka prit, kemi pas premi nëse kualifikohemi, e mundimi Salzburgin,
kemi krejt lojtare ka një Mercedes C-Class. Ajo ishte diçka interesante, po prap pa tjetër ta fitojsh atë ndeshje, po nuk ishte fati nënën tonë. Premio erdhë nga presidenti i klubit, Lazim Destani, Po, ja? premier nga Erdhë ju tha direkt? Na tha direkt, nëse fitohet kjo ndeshje, e keni ka një dhuratë. Pa. A u kontas me thona edhe ka një porshemi a thonë se Salzburg ju konë qatë kohë top. Po, vetë kena lujt shumë mirë. Po shumë mirë, do me Ndeshjen thonë... atje në Salzburg, kena lujt shumë mirë, kena pas raste për me për Mu konë e përsi. me kone përsi, po fati nuk i deshti. Pastaj ndeshjen Shkup, ka pas shumë ndeshje kush me Shkëndin Shkup kemi lujt jashtëzakonisht, edhe ekipa çka kanë ardhur kanë pas problem të madh. Po nuk kishin fat atë ndeshje. Edhe është pengo maj madh i karrierës, sigurisht që me Shkëndi nuk e ki përjetu fazën e grupeve të Ligës së Evropës, së Championship. Po ajo ka në synimi i çdo tetovari të futet me Shkëndin në grup, sepse kemi pas shumë herë mundësim, po futbolli është bë zor sot, si cila ekip din të luajë futboll, si cila angazhohet e jep maksimumin, kështu që s'kemi pas atë fat. Valmer, domethënë ti gjatë karrierës tonë si lojtar ofanziv që je, pjesë të sulmit, ke shënu edhe gola mjaftueshëm, pa mendon që golli më i madh në karrierën tënde është kundër Tottenhamit Jose Mourinho, sa ki një gol tjetër ma të preferuar ose Chelsea, Është ai më i preferumi, ai i cili më ka dhënë shumë emocione, ndash mu, ndash lojtarëve, ndash krejt tifozëve. Unë pikërisht ky golli ndaj Tottenhamit, Po, sepse e dim gjithë Tottenhami është një ekip shumë e madhe, pastaj edhe treneri Mourinho, Po. pastaj të luajmë kundër Tottenhamit, se kam mendu në herë se do vije. Po ja, futbolli sjell shumë sene interesante. Mas asaj ndeshjen, në ndeshjen fakt jeni taku edhe me Hong Min-son, domethënë bashkëlojtar. Keni shkëmby fanellat mas ndeshjes? Po, i kemi shkëmby fanellat, kemi bisedu normal, njihemi prej në Hamburg, kemi qëndru atje 3 vjet, pastaj pas një periudhe shumë gjatë takohemi. Ai thjesht ishte ndjenjë interesante, kemi fol, kemi bisedu gjatë. Ka përgzu sigurisht për gollin se u po një goll i jashtëzakonshëm. Po, edhe unë i thash se di pse na keni fitu, desh na leni net. Se çto jena aty e lyp. Kjo ishte. Po kishim shansa për me e bë 2-1, por ata në fund ngulën kom ka herë kur luan me klube të mëdha. Sigurisht bllokohesh. Se më moment kur e bëm 1-1, kur shënova gol, pastaj treneri Mourinho e inkuadrojnë lojë Harry Kane. Edhe nuk më kujtoj. Mos u kon edhe Erik Lamela që u fut në lojë na. Se i boni një trendrimen. Kanë hi lojtar top që janë. Kena pos para disa jave zonin Bejtullahin. Kalzege me Harry Kane, dhe s'kena mujt as. S'kena mujt, ama kena lujt si mos me i pas frikë se është të tenim. Kena lujt një lojë. E kemi pas një ekip shumë të fortë në atë periudhë. E vërtet. Pas shkohës, apo dërnë me qëndru edhe pak të Shkëndia, kena i pyetje? Jo, shkojmë në Slovaki. Edhe aty e ki fitu titull, veç në diktë parë. Po, edhe aty. Ki transferu te Koshice. Jam transferu. Është një ekip e njohur, por që ditërisht në atë kohë patro prej Superligës Slovakis, shkojnë janar. Po, atë ishte një periudhë çka u desh ta bëj një lëvizje tjetër. Në atë periudhë ishte Jan Krivak, edhe sot është kapiteni Koshicës, do me thonë ish lojtari i Shkëndis. Nëpërmjet atij u bë çka unë të shkoj normal në Koshicë, jem gati 6 muaj, po ashtu ta fitojmë titullin, të futemi në ligën e parë të Slovakisë. Qysha futbollin Slovaki, se e përmendi Bimza ma herët, na intereson në qëtë vene që s'kem shumë njohuri. A është futboll i nivelit në alt, edhe pse i konë ligë të parë, se i konë Super League? Është i futbollit. Kushtet mira, o klubet organizume? Shumë klubet organizume, me sa di është klubi cili ka trofes, së më kujtojt emri tash, Bratislava. Slovan Bratislava, po. Bratislava. Po.
E kemi lujtë një ndeshje me ato te stadiumi Atinve, po ashtu edhe në Koshice, krejt stadiumet Janë të mira. janë të mira, janë vërtet të kënaqësh të luajsh në atë fushë. Pas Slovakis vjen futbollin e Kosovës, ku i ala, po fillimisht e Gjilani. Qa të bindi me arë në futbollin e Kosovës edhe a vendose që kjo është momenti me i zhvillu edhe do vjetë futboll të shqiptarëve para se me vendosë më largu apo oferta e lartë financiare. Po në atë periudhë A ke pas qef se na shqiptarët e Kosovës me shqiptarët e Maqedonisë jem ko gjatë lidhën edhe zakonisht kur folju me shqiptarët Maqedonisë krejtojnë kena pas qef me ardhën Kosovë ku pas kohë. Po duke marrë parasysh se Ballkani ka pas shumë sukses në Evropë. Po, Normal se edhe futbolli i Kosovës, siç e shoh tash, nuk është shumë i lehtë. Shumica e ekipeve janë të organizume, janë të forcume. Është vërtet një futboll shumë i fortë këtu në Kosovë. Te Gjilani, qysh ke kalu? Te Gjirani kam kalu jashtëzakonisht mirë, isha një periudhë të shkurt, e pastaj pa prit e mora një vendim tjetër, çka të largohem mbas 6 muajve. Shkoj një kohë të shkurt në Malzi. Veç ke provu katër shtete ku ka shqiptar futbollin. Maqedoni, që jo vendlindja, në Shqipëri, në Kosovë edhe në Malzi, te Otranti, një klub tjetër shqiptar. E sigurut Superligën e Malzi, ha? Po e sigurum Superligën, po U ko një vendim të qysh interesant prej Superligës Kosovës në ligë të parë. Nëse, sigurisht që ka të bëj me aspektin financiar, amo tash përmenme që ki lujt në 4 shtete shqiptare, ku ka klube shqiptare. Ku është futbolli më i mirë? Po kohën e fundit unë kam mendu se është në Maqedoni, por si që shoh kohën e fundit të në Kosovë është futbolli më i fortë, më agresiv, edhe ekipat janë më organizume. Sa i përket Maqedonisë, shoh kohën e fundit ka shumë probleme. Ka ramje pak Ka edhe ramje futbolli, pak. po. Po edhe në Shqipëri është futbolli interesant. Thjesht në Shqipëri janë stadiume që ndoshta e bëjnë më interesant futbollin. Po e bëjnë diferencë për derisa është infrastruktura nivel tjetër, çajo. E vërtet. Valmir gjatë karrierës tonë përmenëm ke luajtur disa klube të mëdha, sidomos në fillim të karrierës. Cili menon që ka qenë bashkëlejtari jot më i mirë për nga cilësia? Për nga cilësia da përmendi është Hojmingson, kur e dim edhe tash ai luan Tottenham, e ka një karrierë jashtëzakonisht të mirë, është një periudhë gjatë me sa e di. Po. Ishte prej në atë kohë një Wenger 1-1 i fortë, kishte cilësi prej atëherë. Po ka dhe në hatje për golla, Po. sidomos në Tottenham i ka rritë shumë nivelin e golla. E prej shqiptarëve? Prej shqiptare Daceki Valon Berami, sepse për mua ajo është, si thujnë ju këtu në Kosovë, baba mes fushës. Po. Ishte një lojtar shumë luftarak në mes fushë aty, jashtëzakonisht i fortë. Lojtar që s'lodhet kur S'lodhet kur. edhe me zgat loja 180 minuta, ato është e tu vrapu, Shumë sa ka qenë. mbrojtje, sa në sulm. Ka qenë edhe, sidomos në Itali e kanë respektuar shumë. Tash e shohim edhe në emisione thirrën si analist. Don çash ka bu karrierë të madhe te Napoli. Karrierë të pasur, ka pas Valoni. Po, e përmenëm ma herët, e përmenëm Thiagon ti, po ju veç ndeshjen me Bayernin, cili kundërstar të ka impresionu mas shumë ti? Lojtar kundërstar, ku do që i e përballë me ta? Si me kombëtare, si me klube? Po do të tek ndeshjen me Tottenhamin, normal. I stresum para ndeshjes, se normal një ndeshje e madhe çdo lojtar don ta tregojë vetën, don qese në atë formën e vet. Do të tek ndeshjen me Tottenhamin. Kam pas vështirësi, po pastaj ka shku çdo gjë siç e planifikon një lojtar.
Almir, të folim edhe për këtë pjesën e fundit karrierës Po, pak. sigurisht e Te Ferizaj. Ferizaj për kaloni një formë të mirë edhe ti në aspektin personal, po edhe ekipi për shumë, sidomos si vendas, si një skuadër që 8 ndeshjet e fundit 8 fitore. Si përshë ekipin e Ferizajt edhe a janë rrit apetitet, ajo objektivi. Aja objektivi arrit sepse si se cek edhe vetë kemi gati 8 ndeshje po, që kemi si vendas, humb po. në Ferizaj. Edhe ndeshjen e fundit normal me Dritën. Ishin një ndeshje që ka patjetër na nevojtin ata 3 pikë. Po ashtu da cek edhe ndeshjen me Prishtinën ku Fadil Vokri, po. Fadil Vokri, ajo ndeshje përfundoi 2-3-0 për ne, por ja fati nuk e deshti. Unë Ferizajnë e shoh jemi një grup, pikëspari një grup shumë i mirë, atmosfera është jashtëzakonisht e mirë. Luftojmë si ekip, e japim maksimumin për çka jemi këtu ku jemi. A menon që në këto ndeshjet e mbetura mundi me arrit atë vendin e tretë? Jo se mendoj, po jam shumë i binqëm se do arrim atë. Kemi edhe gati Edhe 5 5 ndeshje. ndeshje. Po. Kur i orën Ferizaj një janar, objektivi u kon mbjetesa. Nuk u kon Ferizaj, që aty u kon e para fundit, po ketë në tabel. A ki mendu, mas nashti një kohë, mas 2-3 jave stërvitja, a ki mendu që kjo ekip ka potencialin edhe kapacitetin me mri sot ku janë qëto. Nëse shohmi tabelën, kanë kalu 30 në gjero, nëse shohmi tabelën 25 lojtë e fundit, Ferizaj me një hero që aty mas dritës dhe Ballkanit. Aja ki besu realisht që mënë të marrë deri qëto kjo ekip? E kam besu se kam disa shok këtu në Super League të cilët luajnë, i kam pyetur se çfarë ekipi është Ferizaj. Të ditë më kanë thënë se Ferizaj është një ekip shumë luftarak, do me thonë kena fitu me fat. Me fat, po. Edhe kjo ka njëna prej arsyeve pse kam vendosë, kam zgjedh, edhe normal se e shosem ka dal. Po zgjedhje e mirë, po. Po zgjedhje e mirë. Valmir, tash e përmeni Romoki që je ardhë një janar, po të paktën ke lupë kundër se cilë skuadër. Tu i përjashtu bashkëlejtar tu që po besoj që menon që janë më të mirët, edhe me drejt. Po, cilë lejtar kanë lënë për shtypje brenda kampionatit Kosovës. Një futbollist interesant, ose sulmues ose mbrojtës. Unë thjesht di ceki ma mirë di ekipa. Ma shumë shka kena pa vështirësia ka në Drita edhe Prishtina. Këta di ekipat për mu janë vërtet ekipa mjaft forta në këtë kampionatin e Kosovës. Besën që dy ekipet janë më të forta në Kosovë, Po, duke marrë parasysh loja që kam luajtur deri sot, kam pas shumë vështirësi me Dritën apo me Prishtinën, kanë qenë ekipa mjaft serioze, mjaft forta. A këta tjera besoj se i kena mund shumë lehtë. Jetu bo, je një farë veterani i ekipës në Ferizaj, se vitet e thona ashtu, 31 vite, dhe pse ki shumë vite para në karrierë. Po keni edhe shumë lojtarë talentum. Cët lojtari shep i Ferizajit që në të ardhmen mund me bo karrierë dhe në futboll evropian, se ka lojtarë të ri që po kanë hapësira shumë. Si që shoh Ferizaj vujep hapësirë lojtarëve të ri, ata të cilat janë të lujt, unë shoh se bëjnë maksimumin, dhe përmendi Ramusa, po. Rambo ne e thiri. Rambo, po. Ferizaj është një lojtar normal i ri me potencial, do me thonë gati 90 minuta nuk nalet, pastaj kena edhe një Elion Sadrion, vllau i Edonit, po. Vllau i Edonit e shoh se ka perspektiv edhe normal, nëse jeni lojtar i ri, duhet ta kesh edhe përkrahjen e trenerit e klubit pak. Ajo e shoh se në Ferizaj vu japën shumë hapësirë dhe ajo është Sigurisht, një diçka shumë e mirë që i lojtarëve ju nimon për me bu hap të madh në karrierë. Valmir, për fund a të ka metë edhe naj kampionat që ki qef me shiu, apo
Po do në edhe këto vitet e fundit brenda futbollit Kosovës. Po futbollit asnjëherë nuk i dihet. Mund të thuash se për shembull je ka fundi karrierës, po prap ndoshta del një ofertë diku larg apo pa marrë parasysh ku njerë për njerë, nuk e di. Almir, faleminderit, turojmë sa më shumë fat, golla, asistime, vazhdo që me Ferizajin, se ke rikthy formën ma të mirën të mundshme. Faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit. Knaci. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, duke mos harruar t'i përmendim sponsorët tanë Golden Eagle dhe Sanjo Kosova, shihemi në javën e ardhshme. Alo, pafshim. Golden Eagle. Only eagles fly.